Nuk ka si rutisat e peratit. Kudo që shkon, e gjen një gjë që të ndalosh, e gjen një gjë që ta merr mendja. Si jeni? Mirë, si jeni? Mirë se na erdhët në qytetin ton. Ja, ja, se nuk e di. A ju ka pëlqyer në fakt? Po të gjiroj, ka problem që po të gjiroj. S'ka problem. Jo, më ka pëlqyer, po nuk kam fjalë. Prandaj vi gjithmonë, vi gjithmonë beratës, do mund të kjo rrugisa juaj. Më bëhet qet. Ju ku keni shtëpin këtu? Ja këtu. Mbi anën e xhelatit. Po. Super. E shikon si është Berati. Po ju bën eliko si leka. Bëjnë, atë shkita i bëjmë edhe neve presim turista. E kemi një guest house. E paq plot. Këtu çdo çdo rrugic është plot me guest house, plot me shtëpi miq. Po e di çfarë duam se elikon e mora ke leka ti. Ti do marr një rënë lulesh. Çfarë lulesh ke ta vitë? Çfarë të pëlqen ty? Mund ta marrësh. Jo çfarë më pëlqen, çfarë më thua ti? Për shembull unë në mendje kam karafilat e Beratit, apo kam ndonjë gjë tjetër tani? E karafilat, po. Kemi, plot, edhe është edhe koha që mund të mbillen tani edhe zi. Mbillen karafila tani? Po. Se unë nuk e bëj dot atë balkonin tim si kjo rrugica, po çik berat e dua në shtëpi. Çik berat e dua në shtëpi edhe në shpirt. Po atë do mja, për shtë rënjë, në? Po. Ma ta shofe po. Njerë, hajë ma të e presë. Oh. Karambili me ratë. E ka. Po qarë me pasë. Po, oh, e ka. Kur, komplet. Ja të dhe. Lika, këtu i marrë ka karambili ati. Që po qarë rënjë ka rënjë. E po këtë do marrë. Ka. Të rënjë do marrë. Po do më bëhe mua këtu, apo do arë në djelën tuaj? Jo, bëhe. Bëhe, në? Janë të vëndi këta. Rosh, në mirë. Asta të mirë që janë, kala fila berate. Bye, bye.